Kjo është historia e një nëne që për vajzën e saj nuk u dorëzua kur. Jetova shumë vite në heshtje me një zemër që kërkon të dashuri. Për vajzën time mbajta dhimbjen, e fsheha çdo lot brenda meje. Busqesha kur shpiriti qante, thash jam mirë edhe kur sisha, se një nën bëhet më e fort kur përballë ka fëmijën e saj. Më thonë, largohu shko, por një fjalë më mbajti gjallë, sëri vogël i vajzës sime. më tha, mami, mos më lër vetëm. Vajza nuk ta la, jo, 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 edhe kur bodo kthye kundër saj. Vajza nuk ta la, jo, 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 se ajo është zemra e saj. Mund t'i marrësh vitet e mia, mund të më dhëmbësh sa të duash ti, por dashurinë e një nëne nuk e merr dot askush në jetë. Por zgjodhi dritën për fëmijën, jo çdo luftë bëhet me zë, disa bëhen vetëm me zemër. Një ditë vajza do të kuptoj, sa shumë luftoj ajo dorë, se pas donate të vështirë ishte një nënë që s'u dorëzua. Vajza nuk të la, jo, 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 kjo është fjala e një nëne. Vajza nuk të la, jo, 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 deri në frymën e fundit të jetës, sepse dashuria e nënës nuk nje frik, nuk nje kufi. Për një buzëqeshje të vajzës, ajo lufton për gjithmonë.